Andon Zako Çajupi, Adheu dhe Dashuria. Vitua një punë e madhe e bukur si sorkale, nga gjithë shoqet shquan dhe gjithë trimat e duan. Për të tillë bukuri, kush nuk ka dashuri? Një ditë që vi në krua duke ecur mbi thua, po që një turk trim të marë tjetër herë se kish parë, robat që kishin drinin dhe armët i vetëtinin. Kushtiu sytë e pa, Vito të dua, i tha. Vito do të marë për grua. Ui, Vitua u të përrua, po më shumë u hidhërua dhe u përgjigjë, si e për mua? Se unë një tjetër dua, jemi një besë e njësua. Po mere fjale në prapë dhe shko këtej me vrapë. Kush është më trim se mua që do të marë grua? Ai që jam vluar, fejuar dhe për të martuar, është trim sa zgjendet, i mirë sa zbënet, ish veti tret vla, kush ka qënë si ata? Trima tha si zinte plumbi, njëri vdiqi dyti humbi, Jorgjin e la Perëndia shpres për memen e tia, është i vetëm e jetim, i dashur i shpirti tim, dhe nga të tërë më trim, për dorpallën e anëqar, është i zotit të më marë, ndaj të lute mos më nga, të mos biesh në ata, se shejtani punë s'ka. Turku, me të tila fjalë, që të shkretë në pal, nga inati u verdhua dhe thiri por si dragua. Në është mi zot nga unë, letë më dalë këtun, në më mund, besa bes, buri ytë po letë jetë, në dërgofshan atë jetë, dje do të marë për vete. Vitua shumë u frikua, loti vinin si krua, dhe në shtëpi duke qarë feu që i kishtë njarë, po Jorgji kure dëgjoj, veshi armët dhe shkoj, unë gjitë malit për pjetë ashtu si në gjitë në redë. Dhe me zi të madhë si shkëmbi, po thëret sa tundet vendi. Kush është ai që luftua që do të mundet me mua? Me së të madhë si gjëmimi ju përgjigja herë trimi. Unë jam ai që shtie dhe plumbi dëm nuk bie. Unë jam ai që ka vrar, bej lirë dhe pashalar. Dhe ka ur mira vetë, kam dërguar në atë jetë. Dhe do të trembem tani nga një fusharak si ti? Tani do të shoq dhe vetë kush është trimi vërtet. Këto thësht turku dhe vinte, po dhe Jorgua e printe. Odhi armët të përdhez dhe zurit të zgjesh brez, që kishë qepur Vitua vetë si fustane fermelet, kure kujtoj u shemp, mos pandeni se u tremp, bëri kryqin e fshi u lot, jam azer, hidhe dhe thot. Edhe me dor një thik ju vërsul turkut pa frik. Trimi, rëmbe u anxar dhe po hidhe si i marë, fryti era nga rëmbimi, lëshon flokat të trimi, atje ku që afëruar, me gjok sapet leshëtuar, ju duk në gryk të ti, vartur një hajmali. Gjorgji kur pan hajmalin, sytë përmbi te i ngrin, dale tha, ashtu më ruash, pa leftoj më kur të duash, po në beson Perëndin, kush ta fali hajmalin? Nënja në foshnjëri, ma vari për mbarsi, po që duhet kjo pun, një të til kam dhe unë? Shiko nëna ma ka falë dhe mua kur që është dal, të dy trimat hapën gjitë dhe shikonin hajmalit qepur me petë florint, e njëra si tjetra të dyja të vjetra, për brenda pshelur me kartë, gjetën nga një krysh të hartë, mbetën të mahnitur dhe si të goditur, të tilë pun kur pan u pushtuan dhe ranë, dhe të dy një fjalë thanë. Të kam vëlla mori mjerë, nga një bark pas kemi lerë, jemi një fisë e një farë, jemi të dy shqiptarë, po besa na pas kandarë, se na bëri për të vrarë. Sot që dim vetë henë, duhet të bëjmë benë, të dua më më dhenë, tani të marë male të luftojmë për lirinë, të mos kthehemi të gjallë pa shpëtuar Shqipërinë. Tani Viton të harojmë, me Turqinë të luftojmë, të dërgojmë nga ka ardhë, të shohim ditë të bardhë.